Vision Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites, duke ju falenderuar të gjithëve që jeni para ekranit të Vision Plus, ju falenderoj që po ndiqni vizionin e pasdites dhe ju uroj një javë të mbarë. Sigurisht gjatorëve të fundit ka qenë e pashmangshme për të gjithë për të folur për një rast makabër, një krim i cili ka trunditur të gjithë opinionin publik, siç ishte vrasja e pëllumb metës nga fëmijët e tij. Fillimisht pati një version që ishte vajza 19 vjeçare. Ygerta Meta, ajo e cila kishte shkrepur armën dhe që kishte vrarë babain e saj, por më pas djali i madh i familjes mori përsi për krimin, teksa sot versioni përpara prokurorisë ka qenë ndryshe. Ata kanë thënë se pikërisht Ygerta ka qenë ajo që e kreu krimin. Ka shumë debate në fakt në lidhje me këtë krim, ata të cilët kanë dyshime thonë se mund të ketë diçka tjetër pas, diçka më e madhe që ruhet e fshet nga familja, teksa bashkëshortja vazhdimisht ka përsëritur gjatë një interviste që ka dhënë që dhuna sistematike ka bërë që fëmijët të ishin të rënduar. Kështu është ndarë edhe opinioni publik, ne sot do të diskutojmë gjerësisht me panelin ton të dëftuar. Ndërsa në pjesën tjetër të programit, ndalemi tek marrëdhënia në familje, por këtë herë me një djalë i cili në rrjetet sociale ka bërë pjesë të videove të tij virale edhe nënën, Andrean Xhipi. Ai jeton në Itali dhe sigurisht videot që krijon janë mjaft me humor. Nëna e tij, me sa duket, i bashkohet shpesh herë duke u bërë edhe ajo pjesë, duke krijuar kështu edhe fansat e tyre. Do t'i kemi të dy në pjesën e dytë të programit. Ndërsa në fund, ndoshta për të gjithë ata të cilët janë pak merakli të makinave, do t'jemi me disa këshilla për mënyrën se si mund të mbroni ngjyrën e makinës, por edhe nga gërvishtjet. Nuk është nevoja të shkoni jashtë vendit, tashmë ka teknika të cilat vijnë edhe në Shqipëri te garazhi. Ata kanë krijuar një metod paint protection film i cili realizon mbrojtjen e makinës, ngjyrës që ka, por siç e thash pak më parë, edhe të gërvishtjeve. Kështu që një material në fund do t'jap mundësinë pikërisht për shpjeguar metodën se si realizohet. Ka një material fillimisht për atë që ishte një krim tronditës, siç e thash pak ditë më parë dhe ndalemi në bisedë. Mora armën në dhomën ngjitur, i thash çou në këmbë dhe e qëllova. Isha 2 metra larg tij. Ishin këto fjalët me të cilat 19 vjeçaria Ygerta Meta përshkroi vrasjen e babait të saj, që pas 23 shkurtit kur policia gjeti trupin e 49 vjeçarit të groposur në kasollën e Bagëtive, duket se ngjarja vijon të jetë veshur me hije misteri. Mister ky që është shtuar edhe në ditën e sotme pas dëshmive të tre fëmijëve. Ka qenë djali i madh i familjes Hysen Meta i cili ka marrë fillimisht përsi për krimin, ndërsa sot u shpreh se ishte i hutuar kur kishte dëshmuar herën e parë. Djali i cili fillimisht ka marrë përsi për krimin, ka ndryshuar dëshmin, duke thënë se e kishte vrarë motra. Kjo e fundit në dëshmin para togave të zeza ka marrë përsi për autorsinë e krimit. Ygerta ka thënë se nga frika në fillim kishte menduar që t'ia linte vëllait të madh përsi për krimin. Ajo ka folur edhe për fejesën pa dëshirë për të cilën këmbgulte jati, duke thënë se ky debat ka nisur që në muajin dhjetor dhe ka pretenduar se babai tentonte ta vriste, pasi ajo nuk pranonte të fejohej. 19 vjeçaria ka rrëfyer edhe episodet e dhunës që jati ushtronte ndaj saj dhe nënës. Sipas Ygertës, ai kërcënonte se do t'i vriste me tritol dhe nga frika nuk kishin bërë kallëzim në polici për dhunën e ushtruar. Mirë po teksa gjykata e Durrësit ka dhënë masën e sigurisë me burg për tre fëmijët. Shumë pikpyetje vijojnë të ngrihen për ngjarjen tronditëse, cili ka qenë roli bashkëshortes së viktimës. A qëndron dëshmia e 19 vjeçare se e ka shkrepur vet ajo armën? A është kërkuar një ekzaminim mjekësor nëse vajza është abuzuar seksualisht? Sigurisht ajo që e bën më tronditëse këtë lajm dhe që ndoshta ka krijuar më shumë polemika është fakti që armën mund ta ketë shkrepur një vajzë. Janë të rralla rastet kur një vajzë në Shqipëri të paktën ka vrarë babain e saj. Nga kërkimet që kemi bërë ndoshta edhe në internet, rezulton në vitin 2000 që një vajzë ka vrarë babain e saj në Kavaj, më pas në vitin 2021 në Klos një vajzë tjetër vrau babain pikërisht për të mbrojtur nënën e saj. Janë dy raste të izoluara. Sigurisht që njëra ka qenë me paramendim, tjetra ndoshta në gjatë nxehtësisë sipër situata në këtë rast ndryshon sepse janë të tre fëmijët të përfshirë në ngjarje. Prezantoj me njërë të ftuarit Valentina Telja, psikologe, mirë se vjen, është kënaqësi të kemë në vizionin e pasdites. Gulsen Zhlima është avokat, mirë se vjen. Faleminderit për ftesën. Po ashtu nëpërmjet një lidhje Skype do na bashkohet Fation Softa, ekspert i kriminalistikës. E përshëndesim me njërë. Fation, mirë se vjen në vizionin e pasdites. Përshëndetje. Ekspert sigurie, lutem. Ekspert sigurie. Kënaqësi Fation të kemë.
Eriona Habi për specialiste krimeve të rënda në qytetin e Durrësit, mirë se vjen. Eriona, është kënaqësi po ashtu do të kemi për të diskutuar në fakt për një çështje që besoi në Durrës, por në të gjithë Shqipërinë është diskutuar shumë, është një krim tronditës. Un po e nis bisedën me një pyetje të përgjithshme në lidhje me atë çfarë po diskutohet, me mënyrën se si është ndarë dhe opinioni publik, nëse mendoni se mund të ketë qenë pikërisht dhuna ajo që ka çuar deri në këtë rëndes psikologjike të fëmijëve. Vajza thotë jona që mund të jetë që ka qenë ndoshta fesa e detyruar nga ana e babait që ajo nuk e pranonte se donte të vazhdonte shkollën. Si është në fakt versioni? Si e keni parë ju? Po, vajza ka deklaruar që ndër arsye ka qenë dhuna fizike, dhuna psikologjike, si dhe arsyeja që babai ka dashur ta fejojë një djalë emigrant. Atëherë, ne pas deklarimeve të marra, këto janë domethënë disa nga arsyet që vajza ka përmendur te deklarimi i saj, por që këto mbetet vendim akoma. Kësaj po ketë kësa pjesë, thjesht janë deklarimet që ka dhënë vajza si arsyet pra që ajo ka shprehur. Ajo që në fakt edhe sot pati diskutime janë këto dëshmi kontradiktore. Fillimisht u tha që ishte ajo që e kishte shkrepur armën, më pas e mori përsipër krimin vëllai i saj Hyseni. Ndoshta është një tronditje psikologjike që e ka çuar këtë dëshmi kontradiktore të saj? Hygerta ka qenë kontradiktore që në fillim, domethënë në deklarimet që ka dhënë, por më pas është përballur me provat e gjetura. Dhe më pas ka tregu mekanizmin e të gjithë ngjarjes. Do më thonë dhe ka tregu që autorin sa ka qenë vajtë sa, jo, përsa i përket gjendjes mendore, psikologjike, do më thonë, ka një qenë shumë mirë që të tre, në momenti që kanë dhënë deklarimet, apo që dhe që vjetë, ka qenë shumë mirë, do më thonë, dhe anë psikologjike. Një detaj që në fakt gjatë raportimit sot, u vure ishte që teksa tregon të mënyrën se si ishte kryer krimi Hygerta edhe ka qeshur në një moment, si e ke parë, Valentina, këtë gest të sajnë, tregon për një tronditje nga ana psikologjike? Atëre, e qeshura është një nga gestet që përfshihet tek diku te 55% e gjuhës jo verbale, që individi është më shumë gjuhë jo verbale se sa gjuhë verbale, dhe normalisht lë një nënkuptim që kryesisht vjen nga një tronditje shumë e madhe, pra është një mekanizëm mbrojtës. Pra mbas kësaj të qeshurë, ne në mënyrë hipotetike, sepse shumë shkara se pash dhe unë për rrjetet sociale, në mënyrë hipotetike mund të ngrem, le të themi, hipoteza të tipi që është një ndjenjë faji, një ndjenjë turpi, një kamuflim, një tronditje dhe një forum për ta bërë sa më kredible këtë që po thot. Pra ju besoni këtë që unë po them, sepse po t'jap dhe gjeste për ta bërë më të besushme. Mund t'jetë ndoshta një element, po pa dashur ta komplikoj, sepse nuk mund të diagnostikojmë dhe është jo profesionale, po është një element shumë e rëndësishëm i një nga çrregullimeve të personalitetit antisocial. Që do të thotë, nëse ka munges të një pendese, nëse nuk kemi pendes, nëse ne qeshim, pa, nëse ne plasim... Ata kanë pranuar që janë penduar, por nuk e kthejmë do të më pas, kanë thënë ngjarjen. Nëse ne kemi një planifikim të detajuar, si që është në këtë rast të shumë tronditës, do të thotë që janë disa element që na çojnë drejt këti lloj çrregullimi. Megjithatë, të treve, në gjykimin tim, duhet bërë një vlerësim i thelluar psikologjik, sepse unë në asnjë moment nuk mendoj që të rritur në një dhunë sistematike, fizike, verbale, emocionale, psikologjike, që këta fëmijë mund të jenë të shëndetshëm, po themi jo të sëmurë mendor, po mund të kenë, le të themi, tronditje, mund të kenë çrregullimet e personalitetit, mund të kenë ngjarje, po për këtë duhet bërë një vlerësim i thelluar psikologjik për të kuptuar realisht më nga afër dhe më në detaj se çfarë ata vetë do raportojnë. Avokat, ju keni parë shumë raste, patjetër, gjatë
punës suaj. Mendoni se që ndrojnë dëshmit që ata kanë dhënë bashkëshortja e Pullum Metës thot se kalare dhe muret me gjak për shkak të dhunës së bashkëshortit të saj. Fëmijët kanë qenë gjithmonë në presion psikologjik nga babai që i ka mbajtur brenda trysnisë së urdhrave që ai i jepte. Mendoni se mund të jenë realisht të arsyet apo edhe si thotë Gerta fejesa e detyruar që ajo nuk e pranonte sepse donte të ishte në shkollë? Përpara se të shkojmë te faktet, ne kemi të regjistruar një veprimtari kriminale, pra do të thotë kemi një ngjarje kriminale që ka ndodhur në ambientet e shtëpisë. Pra do të thotë që pavarësisht çfarë rrëfen përpara OPG-s autorët e krimit, do të kemi parasysh që në procedimin penal çfarë thotë i pandehuri nuk merret ndonjëherë në bazë për shkak se gjithmonë mbeten aktet shkresore që janë siç është akti i ADN-s, akti i kësaj si quhet i vlerësimit të psikologut, vlerësimit të mjekut ligjor, njollat e gjakut që janë gjetur në shtëpi dhe gjitha këto janë akte të cilët flasin vetë, shkenca flet vetë. Çfarë pretendimi do të mbajnë të pandehurit atje brapa, duke qeshur apo duke ironizuar prokurorin apo trupin gjykues, nuk kanë asnjë vlerë. Duhet kemi parasysh që kur jemi në fazën hetimore, fillestare, akuzat që ngrihet janë fillestare dhe përfizore. Pa. Ato marrin një formë ndryshe kur ato përfundojnë hetimet dhe në përfundim të hetimit prokurori ka barrën e provës që të formojë akt akuzën e saktë dhe e qartë, sepse në rast se prokurori shkon në gjykatë me akt akuza të gabuara, pa parë provat ashtu siç janë, atëre pozitet pandehurit është më e favorshme dhe puna që ka kryer prokurori gjatë hetimit paraprake del edhe dështon. Pra, në rastin konkret, prokuroria duhet bazohet vetëm në akte shkrencore dhe shkencës që ka të bëjë me kush ka shkrepur armën, sepse... Në të ndjes avokat për ndërhyrjen, po duke qënë se arma është gjetur, ndoshta edhe Zoti Softana e thot këtë, është gjetur afër kënetës, nuk e dinë se ka qënë në një pelg me ujë që ndoshta e vështirëson punën për të verifikuar se kush e ka shkrepur armën, se aty mund të gjenden edhe gjurmët, apo jo, Zoti Softa? Si funksionon në këtë drejtim, se besoj arma mund të vërtetoj lehtësisht kush e ka shkrepur, apo jo, si funksionon? Së pari, kjo është një ngjarje rënd, goxha rënd dhe nuk e di pse më shtyu dhe më çon për të kujtuar vrasjen e Ilirit Donës. Kishim të njëjtën ngjarje në kuptimin që kemi pranim të fajit, mos pranim të fajit, kemi devijim të deklaratave përpara oficerit policisë gjyqësore, tashmë edhe përpara trupës gjykuese. Sigurisht që arma e krimit është shumë e rëndësishme, sepse nga kjo do të fillojë ajo që le të themi marrja e gjurmëve, dhe nëse arma, sipas të dhënave që kemi, ka qenë e mbështjellë me një plasmas dhe e hedhur diku, këto janë që i takon organit për të bërë ekspertizën e armës, dhe arma duhet shikohet jo vetëm për gjurmët e saj, po edhe nëse kjo armë është përdorur edhe në vende të tjera, në aktivitete të tjera. Duhet vërtetojmë që arma e ka qenë e babait të tyre apo nuk ka pas lidhje me babait, sepse gjitha këto janë të thëna nga një palë. Pra ne themi që arma ishte e babait, këtë e thonë tre fëmijët e tij, ashtu e thotë dhe bashkëshortja. Por nuk e dim, kjo duhet vërtetohet që arma ka qenë apo jo e tij, apo është një armë e marr, e porositur, e bler, e përdorur për të realizuar krimin. Në momentin e parë, deklarata e parë ishte që vajza pranonte krimin. Pra, jam unë autoria që kam bërë qitjen me armë drejt babait. Pastaj kjo mohohet, por unë kam hedhur gjithmonë dyshime lidhur me një vajzë 19-vjeçare, e cila duhet të ketë njëri për armën. Pra, duhet të dish armën në kush e morë dhe qëllove, arma duhet të mbushet, duhet të hiqet sinë siguresa, duhet të marrë vinë shënimit, pra në disa element të cilët duhet i ketë njëri qitësi që përdor armën. Nuk mund të përdori armën një person që kur nuk e ka prekur me dorë, ose nuk ka disa njëri fillestare për mënyrën se si mbushet arma, si merret vije shënimit dhe apo se hiqet siguresa. E para, e dyta, ajo ka thënë që unë jam larguar nga banesa, kam marrë makinën dhe kam lënë atje. Ndërkohë që rezulton nga kamerat që nuk është e vërtetë. Pra nga kamerat rezulton që është një person i tipit mashkull i cili lën makinën dhe largohet. Pastaj kush e bëri shoqërimin e personit nga momenti që la makinën dhe kthimi i tij në banesë? Vllai i vogël thotë që unë mora një makinë, vajta bashkë me vllain e madh dhe u kthy me makinën e që mora në shoku. Edhe këto duhet verifikohen, sepse mund të jetë apo mos jetë. Mund të jetë një person tjetër jashtë familjes
që mund të ketë DNA lidhur me ngjarjen. Po ndoshta na përgjigjet e jona për këtë gjë, duke qenë se është pjesë e krimeve të rënda dhe nuk e di se sa mund ta ketë informacionin. Unë do bëj disa pyetje jona, patjetër që nëse nuk e ke informacionin apo nuk mund të deklarosh për disa gjëra, mund mos na përgjigjesh, po për të qenë ndoshta edhe koherent me pyetjet që pikpyetjet që ngre zoti Softa në këtë drejtim. Ju i keni verifikuar këto gjëra, pra çfarë është bërë në këtë drejtim? Nisur me deklaratën se si është çuar makina e Pëllum Metës në një zonë tjetër që nuk ishte në shtëpi, ndoshta për ndjekur atë alibin që ai kishte humbur fillimisht. Më pas edhe arma, a është marrë ndoshta për të kuptuar se kush e ka shkrepur dhe pikpyetje të tjera që lidhen edhe me dhunën, sepse duke qenë se bashkëshortja thotë që ajo sistematikisht është dhunuar gati çdo ditë dhe ka larë muret me gjak. Gjaku verifikohet, unë nuk e di saktësisht, ndoshta ju më korrigjoni, po duhet ketë mbi 10 vite ndoshta që qëndrojnë gjurmët e gjakut në një ambient dhe verifikohet nëse ka patur dhunë dhe nëse ka gjak të zonjës në shtëpi që do të tregonte që realisht qëndron deklarata e saj. Sa po i bëni këto verifikime dhe në çpik janë, se sigurisht hetimet janë ende herët e jona? Arma zjarrit është sekuestruar cilësi në provës materiale dhe sigurisht nuk mund të arë do të përgjigje pasi akoma nuk do të mund të dekalu ekspertimet dhe më te. Për sa i përket makinës, të dy vlezërit së bashku me njëri tjetrin, pas këshyrëve të kemi bërë edhe ne nga kamerat, ka rezultuar që kanë qenë të bashku, dhe më pas i kalon makina e shtetasit Pëllumeta, pas 3-4 minuta është kalon një makinë tjetër, e cila dyshohet, dhe më thëmë, tjetë autor, vëllai i ti, dhe më thëmë, tjetër. Po pamjet janë të qarta, kuptohet nëse është vëllai i vogël? Atër, jo, nuk janë dajshën të qarta, por që po mundohemi ti zbërthejmë ashtu si që duhet. E kuptoj. Mirë, ka disa pyetje cilat ndoshta ende janë duke u verifikuar, siç e tham pak më parë, dhe duhet jemi të kujdesshëm për çdo lloj versioni që japim, sepse në fakt në media është folur për pretendime të ndryshme, edhe abuzimi seksual ndaj vajzës është një pjesë që është diskutuar, po edhe këtu duhet jemi mjaft kujdesshëm për deklaratat që japim. Ndoshta në këtë drejtim, zoti Softa, nga ato çfarë ju keni dëgjuar, cilat mendoni se mund të jenë edhe deklaratat që qëndrojnë më shumë, duke ndjekur një historik? Së pari motivi për të cilën të tre familjarë deklarojnë, unë nuk e marë shumë bindës, gjë të cilën besoj dhe hetusit duhet të kenë një hetim më të theluar për të vajtur tek motivet e vërteta. Pra nëse ka pretendime, si kurse thot nëna, ose bashkëshortja, që kam larë muret me gjak, kemi larë muret e tjerë e tjerë, besoj do këshin qenë motive, nëse vrasja ka qenë për këto motive, duhet që ndodhe më parë. Pra nuk jemi në kushtet kura e 10 vjetë ka pasur një dhunë sistematike dhe në dhunë që ka kryuar... Pra ju po thoni që duhet kështë e patur një moment me herët nga fëmijët që të kryenin krimin. Po do që ndodhe më parë, pse lidhin pikërisht me atë që kulmi arriti kur do ishte bërë të ndodhur fejesa. Ka diçka që nuk e lidh, po e quaj motivin e vërtetë. Pra, edhe ju jeni në palën e opinionit që mendojnë që ka diçka tjetër pas. Ndoshta jona për atë që ishte pretendimi i abuzimit seksual, mund na jap një përgjigje. Është e vërtetë që do bëjnë ekzaminim ndaj vajzës nëse vërtet mund të ketë patur një abuzim e jona? Se në media është folur që do bëhen të tilla kontrole. Është e drejta asa, domethënë që kërkoj çfarë përket mbas ligjit, nuk është se ka gjurmë. Sepse po të kishte qenë viktimë seksuale, nuk do kishte turshë ta deklaronte, dhe nuk do, domethënë nuk do kjo do e bën edhe hetimin më të lehtë. Po roli, domethënë megjithatë ne jemi të vetëdijshëm që jetojmë në një shoqëri që shpeshherë nuk pranohet kaq lehtësisht, ndoshta edhe mund të jetë një gjë që mund të kamuflohet, po. Duhet të kemi parasysh që kur kemi të bëjmë një ekzaminim të tillë, duhet të kemi parasysh që personi merr si viktimë veprës penale seksuale. Pra do të thotë që është viktimë. Pra, nga autor është bërë viktim. Pra, duhet kemi kujdes edhe me termin. Që dhe mbrojtja bëhet ndryshe ndaj vajzës. Bëhet ndryshe, sepse në rastin konkret kemi të bëjmë me një vepër, pra në rast se personi, pra vajza, ka kryer veprën penale, vrasje me dashje ndaj tjetrit, atëherë i bien që këtu nuk kemi të bëjmë për shkak të marrëdhënieve familjare, por kemi të bëjmë shkak se personi është rënditur fort nga veprimi abuziv seksual i babait ndaj vajzës. Pra vajza nuk merr cilësinë më e pandehurit. Merë viktimës, për ne duhet kemi kujdes kur themi që mund edhe të ketë bërë
një rast të tillë, sepse ajo do dalë në rast se edhe pesha patjetër ndryshon, po duhet të ke dim patjetër e ka kërkuar vajza që të bëhet një kërkesë të tillë, sepse kur ty të bën ekzaminim shteti, do thotë që ti e ke kërkuar. Të pandehur nuk i bën ekzaminim me detyrim, ka të drejtë i pandehurit të kërkojë që të bëhet një ekzaminim, sipas kodit të procedurës penale flasun. Tani sipas aludimeve apo mendimeve të i personave të ndryshme është gjë tjetër. Ka shumë informacione teoria, dhe paqartësi për dëshmitë që kanë dalë. Jona, nuk e di, pretendimi për abuzim seksual e kanë nxjerr vet vajza në dijenin tënde apo është një pretendim që ndoshta po thuhet në media po pa ditur se kush është burimi që e ka ngritur si akuzë? Jo, burime nuk e di më. Thjesht është e drejta e sajt, kërkoj çfarë të. Është e drejta e sajt, pra duhet kemi këtë. Edhe mos harrojmë edhe një fakt tjetër që këtu kemi të bëjmë që e gjithë kjo familje e cila që ka dhunuar nga një njeri kaq shumë i keq, i egër, kaq një se tek ne tek syt tona apo atë që dëgjojmë ne, një person i dhunshëm në mënyrë më të keqe të mundshme. Po si ka mundësi që gjithë këto 3-4 anëtarë të familjes nuk kanë shkuar njëherë në komisariat të denoncojnë? Mirë, nuk kanë shkuar në komisariat. Po kryeplaku i fshatit, i lagjit, çka kanë aty, se dinë çfarë familje është aty? Ka diskutime, pra, sepse shpeshherë mbajnë shumë brenda shtëpis, disa halle, si thonë shqiptarë. Jo, mund ta mbajnë brenda shtëpis. Shumë pak din jashtë muaj nëse çdo. Kanë raste që dalin. Kanë raste që dalin. Shpeshherë ne kemi patur edhe persona të cilët kanë vrarë fëmijët dhe nga ana tjetër jashtë murave të shtëpis njiheshin si njerëz të cilët ishin të respektuar. Kush është sekreti këtu? Te kjo ngjarje, kush është sekreti? Te kjo ngjarje, kur secili nga këta merr secili përgjegjësinë. Zoti Softa e tha shumë me të drejtë, tha. Unë kam frikë, thotë, se mos ka ndonjë bashkëpunëtor të jashtëm. Pra, pse duhet të gjithë këta të thënë unë e bëra? Ose në rast se nuk ka bashkëpunëtor të jashtëm, do të thotë që vajza merr përgjegjësinë që vllai i sajt, në rast se dyshohet që ai e ka kryer veprën penale, mos shkojë ai në burgim të përjetshëm dhe ta marrë vajza për shkak se vajzat dhe të miturit nuk bëjnë burgim të përjetshëm. Pra, kush ka qenë qëllimi i kësaj të mbrojtje? Pra, bërën një krim të madh këta dhe tani këta duan të mbulojnë njëri tjetrin, por edhe kur e mbulojnë njëri tjetrin përsëri bën gabime, sepse thot ai tjetri, pe ai më ishte 5 vjeçar, mos harroj. Thot ai që un po e deklaroj që e vrava un, nuk pendohem në deklarim e para prokurorit. Ajo vajza thot, po e vrava un, nuk pendohem. Pra dal në një qendrim. Në fakt, po njësoj. Të dy kanë deklaruar që janë penduar, kështu që kush është krepi armën? Pra lind pyetja, kush është krepi armën? Se ne duhet gjejmë vrasësin, kush ka vrarë me dashi babain e tyre? E kanë vrarë të dy bashkë? Mund të sqaroj siç e tham pak më parë dhe diskutuam edhe me zotin Softa sepse pjesa e armës dhe verifikimi i barutit që mund po ajo pastaj duhet bëhet, pastaj ekzaminimi duhet bën gjithë veprimet procedurale, po ato gjithmonë provat duhet mblidhen sipas ligjit. Ajo që mbetet një besoj pik kryesore e diskutimit të gjithë kësaj ngjarje të rëndë është mënyra se si ai është marrë dhe më pas groposur. Kjo e bën edhe me makabër krimin, sepse në momentin që diçka ndodh nga gjak nxehtësia nuk justifikohet krimi, por besoj që ka edhe rrethana lehtësuese në këtë drejtim, ndoshta Gulsen më korrigjon, në momentin që ndodh një ngjarje kur je duke u zënë, ka lehtësim për personat që akuzohen, ndërsa kur është e mirë menduar dhe në këtë mënyrë ka të tjera rrethana për ta gjykuar. Tani këtu nuk kemi të bëjmë me një vrasje me paramendim. Këtu kemi të bëjmë me një vrasje për shkak të marrëdhënieve familjare dhe këtu mbyllet diskutimi. Por me paramendim ishte apo jo? Një sekond. Në paramendim, kemi të bëjmë vrasjen që është dispozit tjetër, që do të thotë dikush ka organizuar që në fillim se si do ta organizojë, se si do bëj planet. Në rastin konkret, nga ato që dalin, nuk dalin që personat kishin marrë më përpara planin me planifikuar se si do të bënin vrasjen, pra duat të vritet personi. Po ata të paktën në deklarima Y Gerta thotë që ata e kanë menduar që përpara vrasjen e kanë diskutuar me njëri tjetrin, e dinin ku mbaj arma e babait. Ajo ka ndodhur për shkak të marrëdhënieve familjare, edhe një herë po e them. Subjektet e veprës penale janë subjektet që kanë të bëjnë me familjen. Pra ka një dispozit të posaçme për familjen. Aty ligjvendësi e mbron familjen. Pra ka ndodhur vrasja me dashje. E gjithë qëllimi i prokurorisë është të gjejë kush e ka shkrep armën dhe si këta individ kanë marrë iniciativë për të mbuluar dhe për të avarrosur. Do të them edhe një rast tjetër konkret. Ajo çfarë u duket nga dispozita e fshehjes së kufomës, deri në 5 vjet është dënimi. Pra, nuk është se bëhet në një çamet i madh. Nga
dispozita. Prokuroria ka për detyrë të gjej kush dhe të bëj pistën sa më të sakt që kush nga këta e shkrepi, se ne duhet gjejmë autorin. Pastaj, ata të cilët ndryshuan vendngjarjen, ata të cilën fsheun kufomën, çfarë bërën, ato janë veprimet të cilët kryen më vonesë, pra nuk është ne gjë e madhe se ato gjehen. Pra kush nga këta do flasi realist, edhe do thot disa prova dhe të lidhi njëra me tjetrën, sepse nuk mundet këta individ të thënë që po, ne dolëm, bërëm lëvizjet makinash, po prokuroria do t'i pyesi, në rast se ti thua shokët, ti do më thuash, ku shok ka qenë ai që të ka ndihmuar. Prandaj edhe unë kam pas kam disa dyshime, sekreti një, dhe dyta, mos ka dikush që nuk është i familjes, dhe është dikush i jashtëm i familjes, pra është edhe një dyshim tjetër, se është shumë e... Hipotezat janë shumë të në fakt po, në prandaj, në rast, ende janë në proces hetimet. Kam i pyetjet fundit për Ejonën para se ta përshëndes, duke qënë se edhe roli bashkëshortes besoj në këtë ngjarje shumë i rëndësishëm. Deklaratat e saj janë dëgjuar me vëmendje për të kuptuar se si mund të ketë ndodhur krimi. Unë nuk e di nëse ajo po hetohet dhe si mund të jetë procedura ndaj saj Ejona, duke qënë se ajo ka thënë që ka pastruar divanin ku ka ndodhur ngjarja nga njollat e gjakut në Mosgaboj. Atëherë, përsa i përket kësaj pjese, zonja ndiqet domethënë në gjendje të thirrë, por është në hetim, dhe unë nuk mund domethënë që të prononcohem për këtë fakt, sepse është sekreti timor. Patjetër, jemi ende në fazë hetimi, shumë falenderoj gjithsesi Jona për këtë bashkëbisedim dhe për sqarimet që mundet të na japësh. Zoti Softa, ndoshta këto janë pyetje që lidhen për të tre, po fakti që vajza në njërën anë thotë që unë e kreva krimin sepse babai donte që të më fejonte dhe unë nuk e doja këtë gjë. Dhe sot edhe ato që janë bashkëmoshatarët e saj, vajzat të cilat ka patur në universitet, thonë që ajo ka qenë shumë e dhënë pas mësimeve. Ka qenë një vajzë e cila e donte shumë shkollën. Mendoni se e forcon pak atë deklaratë të saj që donte të vazhdonte shkollën dhe kjo e ka shtyrë që ta vriste babain se nuk pranonte dot që ai të merrte vendime që e largonin nga studimet? Jo, s'ka lidhje, nuk mund t'jen këta motive. Motiv më i fort se sa dashuria për prindit dhe për ata të cilët kanë sakrifikuar për ta sjell deri në nivelin e shkollës, nuk mund të justifikoj asgjë. Unë vazhdoj të insistoj te karma. Po të jeni të kujdesshëm momentin që ata deklarojnë që thonë, ne u biseduam të tre në mënyrë të tillë që të rakordonin për të pasur të njëjtat thënie në stacion e policisë. Dhe fakti që ata përmendin babain që është roja dhe roja i kishte armën që shkronte kryen të shërbimin, sikur fshe pronësinë armës. Pra ka një qëllim caktuar kur ata e lidhin detyrën e babait si roje me armën. Pra pse insistojnë tek lidhja armë dhe detyrë puna me detyrën që ka patur babai vet. Në fakt ne sigurisht deklarata kemi dëgjuar shumë zoti Softa, po ka patur edhe një deklaratë tjetër, një që lidhet me një ngjarje që ka ndodhur para disa vitesh, teksa mamaja e Blerinës, pra gjyshja e Hygertës, ka vrarë vjerën e saj. Tani, i bie që nga në fis killers, por nuk mund të justifikojmë në qofë se gjyshja, po dikush tjetër ka bërë një brasje. Nuk ka asnjë lojë, se duke sigur është geni, pasaj që vriskan familjarën. Ne do të lidhim të me një gjerën reale. Një gjerën reale ka motive. Motivet nuk mund t'jen kur të atë cilët ata mundohen t'i shesin në ambientin për balë e oficerit përgjësi gjyësore dhe për balë trupës gjyësore. Kërkojnë t'i shmangin përgjësi duke kryuar alibi dhe duke e lënë topë njëri tjetërin. Motivet mund t'jen shumë të forta se sa këto për cilën janë motive jo bindëse. Ka shumë konfuzion, po jam e sigur që edhe në ditët në vijim do sqarohet çdo gjë. Po. Ajo që duhet hetohet, duhet të ndërtohet skema e krimit, duhet të kemi tabulatet. Tabulatet nuk mund të përfshin momentin e vrasjes, po duhet të përfshin një periudhë më shumë se 3 mujore. Komunikimet, antenat, lëvizjet, kush kanë qenë personat dhe aktivitetin që kanë pasur, duhet shkëm tek vllai, çfarë aktiviteti, a i vjen nga Italia, po aktiviteti që ka pasur në Itali. Mos di gjë babai për një gjë që lidhet për diçka të rëndë, të cilët mendoj se mund të jetë një pistë tjetër për të hetuar. Para se të vim pastaj tek motivet që po themi. Pse duhet të përdornin vrasjen me armë dhe mund të shimbër eliminimin? Po themi, nëse ishte ky objekti për të eliminuar babait. Saktë. Prandaj nuk mund të themi këto për cilën themi arma e përdori vajza, pastaj thonë e përdori vllai. Ju sa e besoni që armën e ka shkrepur vajza? Unë nuk besoj që vajza ka shkrepur armën. Nuk besoni.
Kjo do tjetë ekspertiza e armës, dhe gjurëmët e mara, do tjenë gjurëmët e tyre në automjetën, në automjetën që është në gjetur i praktisur, në automjetën që pretendoha ti vlaj i ka revizur, edhe kjo është shumë rëndësishme për të vërtetuar ka qenë i vlaj, apo mund të ketë qenë një mjet tjetër me një person tjetër, sepse mund të ndryshojmë pa tjetër rrjedhën e ngjarjes. Zoti Softa, ju falenderoj shumë, jeni gjithmonë shumë profesional në mënyrën se si ngrini pikpyetjet, por edhe se si jepni disa sqarime që lidhen pikurisht me provat që janë të paktën deri tani. Të falenderoj edhe një herë. Ndalem në bisedë edhe pak në këto minuta të fundit që kemi me të ftuarit në studio, sepse unë e thash pak më parë që gjendja e rënduar e tyre është dukur. Patjetër, edhe në teksata kanë dhënë këto deklarata të fundit, po sa mendoni në këtë pikë që jemi me deklaratat që kanë dhënë të tre, Valentina, sa me ndonë sa ajo ka qenë endikuar psikologikisht nëse e ka shkrepur ajo armën dhe sa mund të ke ndikuar dhe nëna e tyre në mënyrë që ata të ngjallin këtë lloj urrejtje ndaj babait, ndoshta për shkak se i fliste shpesh për dhunën apo edhe shihnin, nëse ka qenë e vërtetë ajo deklaratë që ajo tha që është dhunuar sistematikisht, mund të ke ndikuar nga ana psikologjike? Absolutisht, ky mund të jetë një element shumë i rëndësishëm për tu parë, sepse dhe nëpër ngjarje të ndryshme ose nëpër raste ku ka pasur dhunë sistematike, po themi bullizëm në shkolla, ne kemi dëgjuar edhe së fundmi raste ku mbas shumë vitesh, mbasi kanë akumuluar një sër traumash dhe prietimesh, kanë shkuar dhe kanë bërë një në gjakftotësi totale, kanë bërë një vepër penale dhe ku kanë kryer krime makabre. Ajo çka unë do vija theksim, pikërisht tek ajo që e përmendi pak më parë zotëria, ishte që duhet parë në mënyrë shumë të analizuar anamneza në aspektin e të gjithë faktorve që nga fëmirja hershme fëmijëve, të tre fëmijëve. Madje pse jo dhe sa më gjerë të merret informacioni është më mirë, dhe për gjyshen, dhe për prindrit, fëmirja e tyre, si ka qenë. Këto mund të jenë element shumë ndikues për të kuptuar. Edhe nëse ka ndodhur pra kjo që gjyshja ka vrarë në rastin konkret vjerën e saj, mund të ketë ndikuar ndoshta në psikologjikën e tyre, për të menduar që data mund të kryen një vrasje. Studimet thonë që ka gjasa që kjo të ndodhi sepse është një formë modeli që merr fëmia. Pra kur ti rritesh në një mjedis shumë të dhunshëm, të vetëm formë që ti ndërton si mekanizëm mbrojtës për ta mbrojtur veten është ky lloj mbrojtje. Është një alarm i madh në fakt për mënyrën se si fëmijët trajtohen, kështu që në shkollë ndoshta duhet nisin këto trajtimet me psikolog për çdo problem që ata mund të kenë. Unë dua t'ju falenderoj shumë të dyve që ishte në vizionin e pasdites. Ju falenderoj. Ne kalojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak.